hapa tonë të arshëm, na duhet uniteti edhe politik, edhe qytetar, i të gjithëve pa dallim. Prandaj, kushtetuta moderne e Kosovës, mua si komandant suprem i forcave të sigurisë e Kosovës, me jep kompetencat e mjaftueshme për të ndërmarrë iniciative për të ndryshuar ligjin e FSK-s. Prandaj, të nderuar shtarë të FSK-s, unë sot duhet të bëj të qartë publikisht se në ditët ne vijim, shumë shpejt, brenda kompetencave të mia kushtetuese, do të ndërmarrë të gjitha veprimet e domosdoshme ligjore që transformimi shumë pritur i themelimit të ushtrisë e Kosovës të bëhet realitet edhe nëpërmjet ndryshimit të ligjit për forcën e sigurisë së Kosovës. Zoti Mustafa, të nderuar zëvendës kryeministra, ministra, për para nesh, të nderuar qytetarët e Kosovës, janë të rështuar pjesëtarë të FSK-s, e që për mua, si komandant suprem, dhe mbi të gjitha për ju qytetarë të nderuar të Republikës e Kosovës, këta janë ushtarët dhe oficerët e ushtrisë së Republikës e Kosovës. Kjo nuk është asgjë e re, sepse kështu i kemi konsideruar gjithmonë dhe kështu do të jenë për gjithmonë. Ky fakt dhe realitet nuk është rrisi as për NATO-n dhe as për shtetet fqinjeve. Forca sigurisë e Kosovës, edhe me kushtetutën e Republikës e Kosovës, e kanë si mision parësor mbrojtjen e qytetarëve të gjitha komuniteteve të Kosovës në përputhje me ligjin. Të nderuar qytetarë të Republikës e Kosovës, veseli pjesëtar të nderuar të forcës sigurisë së Kosovës, në ndërtimin ton institucional dhe demokratik, ekonomik e social, ne kemi dallime ndërmjet veti, ashtu siç kanë edhe demokraci tjera, por gjithë ne jemi unik në një rrugë, në rrugën evropiane dhe në rrugën euroatlantike. Ne e shohim ardhmërinë tonë, familjen e shteteve të Bashkimit Evropian. Ne e shohim tanishmën dhe të ardhmen tonë në misitë përheshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Boş. Evet.